Se je shumë cute. Do më thënë, nuk je ajo Mina me sahat që thot Kristi që do na nxjerrësh me zarf zi. S'ka shanse. Jo, thjesht unë kur ma bën për borxh, do ta kthej. Ajo është tjetër gjë, se s'po Do ta rrikam do kthej. tuj. Ajo është tjetër gjë. Unë po them, do më thënë, të kacmosh pa lidhje, sepse unë të kam Jo. parë këtu shumë afër për shembull me Stenaldo. Po. Ti ke ndonjë non stop me të, je kënaqur, ke gatuar, ke qenë etj etj, ke qenë shumë e dashur me të. Domethënë ke pas një approach, një qasje shumë Sepse nuk po më pengon Shumë edhe të nuk dashur. po e pengoj. Absolutisht jo. Absolutisht jo. Dhe po thosha, po si mundet kjo goca të jetë siç thot ky një person që mund të nxjerrë me zarf zi. Kështu që nuk është se e besova Se shumë. Kristin ka kuptu disa gjëra të unë, që të e gjitha dhe ka frikë. Sepse dhe ti je gaforre si Kristi. Po, edhe ka shumë frikë të unë. Është më shtëpia gjithë gaforre, ja, jeni tre gaforre në jo, katër gaforre në minut. Nuk e Ti, di. Lëre, Angelo, Kristi. Katër. Por, ai, do me thonë me mua mundohet disa herë me o zënë, po si e del edhe sa i prap. Vjen më thotë, o sa bukur je vesh, po sa e mirë që je, moj pase. Edhe si e del. Çfarë mendimi ke për triangullin? Kush triang për çiftet? Stelina dhe Ina. Nuk e di, e vetmja që po vuan si pas meje vërtet është Stelina. Mendon që vërtet po vuan apo Po, po po. viktimën si Jo, jo, Stelina? e kam të bindur. Do me thënë, jam e bindur. Po vuan viktimën. Të duket si spektakël? Më vjen keq, por nga pjesa Inës po pak. Po në qoftë se Stelina po vuan okej. kaq shumë. Nëse Kristi ka të tjera gjëra, sepse ka dhe gjëra tjera të hapura në këtë shtëpi, përfshirë dhe Kristin. Në qoftë se vërtet po vuan Stelina, përse për shembull ajo zgjodhi që të vinte kur e dinte që të vuante me një mashkull që ka vuajtur gjatë në një spektakël dhe e din shumë mirë se çfarë brumi në thonjza është. E para, ose po vuan kaq shumë, pse nuk zgjedh të ikë për shembull? Edhe ta marrë edhe Inën me vete, të prishë Ajo asaj ëndrrën e saj. Unë të isha si Stelina vëllai, do isha thënë Pse dua të ajo dal. do ta prishi ëndrrën e vet? Ndoshta ajo do të Sepse tregoj jo. edhe i ka ardhur oferta. Oferta i ka ardhur përderisa është këtu. E pra, Po çfarë do të i ka tregojnë ardhur nëse edhe po unë vuan? nuk dhe ktheja kurrë ofertën pse është Selina këtu. Ina. Selina po them, domethënë. Ah, Selini, po. Po, Selini. Rasti jot është komplet ndryshe, nuk është. Edhe Selina s'do e kthente kurrë prej meja, kupton? Se cili hyn për vetën e vet. Rasti jot është komplet ndryshe. Ndryshe nga rasti i kësaj gocës, i këtyre gocave, është komplet ndryshe. Tash nëse ti po vuan non stop dhe ajo përfundoi si përfundoi dje. Po. Do që si ishte komplet pa terezi. Po vuan non stop. Ik. Dhe në qoftë se ke atë natyrë aq hakmarrëse, sepse ajo unë nuk mendoj që ka ardhur për të fituar. Ajo ndoshta ka ardhur për case-in apo nuk e di për çka ka ardhur. Po se se thotë dua të fitoj Big Brotherin. Ai s'ka bërë një muhabet tamam me dikë. Po mos kishte bërë absolutisht asnjë lloj muhabeti. Normalisht në momentin që unë e shoh që Casey ja fut kot, i thash, edhe Casey i bërtita në thonjë, se më që ajo pretendon që Casey po e ka sharë etj etj. Po tash nga ana tjetër,